Me këto vendime të qeverisë ka reaguar antari i kryesisë PDK-s Arben Mustafa, i cili me ironi tha se pas lajmit të madh për zbritjen e tatimit për 6,80 € qeveria paska prodhuar sot edhe një lajm të ngjashëm. Ai tha se rritja e pagës minimale do të kishte zënë më tepër vend para 4 viteve kur qeveria Kurti e ka filluar në fakt mandatin. Ai shtoi se tani, në këto kushtet të çmimeve të rritura, nuk dihet kujt do t'ja ndryshoj jetën ky vendim. Mustafa deklaroi po ashtu se qeveria, përkatësisht ministri i financave, do të ishte mirë të tregoj se çka po bën për zhvillimin ekonomik dhe rrjedhimisht për rritjen e pagës mesatare në Kosovë, e cila ka ngecur e fundit në rajon dhe po e mban Kosovën në krye të listës së varfërisë në Evropë. Asim tani por një fenomen interesant në rrjetet sociale ku disa prindër kanë vendosur që t'i shesin libra të vjetër të fëmijëve të tyre.